Shëndetje të gjithëve. Uroj të jeni mirë. Para se të fillojmë, që mos ta haroj, se janë shumë gjëra dhe unë edhe i haroj kur flas këtu. Ka të bëjë me Shqiponjën, me stemën tonë. Që i themi Shqiponja me dy koka. Po nuk është Shqiponja me dy koka, po janë dy Shqiponja. Ajo është stem, edhe ne nuk e kemi vënë gjithë qindra vite që janë dy Shqiponja. Janë dhe dy koka. Nuk është një Shqiponjë me dy koka. Do me thënë është Shqiponja mashkull, Shqiponja femër. Është simbol energjie. Do me thënë është mashkulli së kë. Edhe femra. Janë dy grimcat që krijojnë. Dy grimcat e universit. Ja, thashtë tani që mos ta haroje, se e kisha haruar gjithmonë. Do me thëmë, janë dy Shqiponja, nuk është një Shqiponjë me dy koka. Është gabim. Mirë, vazhdojmë të themi gjëra të reja. Shikon shpesh në për internete edhe këta shqiptarët që flasin për filozofët e lashtë, më shumë për filozofët grek, në vend 2-3 vende benin filozofi, të tjerët ishin thjesht turm, popull, ruani baktit. Një filozof i lashtë thotë kjo në emision në internet, një zonjë shqiptare. Fletë vetëm për filozofët grekë, e të tjerë. Për atomin. Radhën e parë e thamë për një dy filozof tjerë, për grimcët. Do me thëmë, kjo filozofi thotë që gjithë universi është hapsirë edhe atome. Këto krijojnë çdo gjë. Edhe fjala atom thot vjen nga greqishtja që thot e pandar. Që mos më duket s'ka lidhje kjo fjallë me sa di unë. Sigur s'ka lidhje me ndarjen apo pandarjen. Kjo fjallë. Në gjuhën greke. Me aj sa di unë. Ato një urritje mija. Edhe thot. Filozofi, vazhdojnë. Këto dy grimca thot. Që janë atome, rotullojnë e rotullojnë dhe përplasen. Edhe krijojnë, thot. Krijojnë çdo gjë. Edhe radhën e parë, thashë, shiko se energjia, njeriu quhen me një emër, quhen energjinë me një emër, me po të emër quhen edhe njeriu, populli. Si fjala kozmos dhe kozmos, populli. Atom është energji, grimcët e energjis, dhe atoma ose atomo është person.
Që e thot gjua grek. Atomo, person. Shiko si e quan dhe një rion energji dhe grimcën, po me të njëjtin emër. Do me thënë, thot filozofi, thot dy grimcat për plasën, thot. Edhe krijojnë çdo gjë. Do me çdo gjë është atom në univers. Njeriu, planetet, uji, kafshët, gjallësët, guri, shkembi, të gjitha. Po, këti filozofit i mungon një arma e fuqishme. I mungon fjala, si shkencë. Do me thënë, dija, kjo është dija, kjo është grimca, kjo është grimca. Ky filozofi ka gjysmën e dijes, do të thonë shkencat që njihen, matematika, e gjitha, psikologjia, të gjitha, fizika. Kjo gjysma tjetër është fjala, fuqia. Do të thonë, këti filozofit në pamundësi për të njohur gjysmën e dijes, se nuk e njeh. Nuk e njeh akoma si shkencë. Edhe sot flasim. Ta filozofët e sotshëm. Në pamundësi të kësaj arme të fortë, të fjalës, se nuk e di çfarë është fjala, ky bën vetëm filozofi. Kjo quhet filozofi. Më fillon të shofi, i arsyeton gjërat. A mendson? Do të thënë është amendsim deri tani kjo, se ka gjysmë fuqie. Ka gjysmë energjie. Nuk e një grimc të plot, por ka gjysmë. Se gjysmë nuk e njëti. Gjysmën e kësaj fuqie do të kesh shumë fuqi që ta gjesh. Gjuhën, do të thënë, fjalën. Kur kjo të bëhet bashk, atëherë nuk quhet më filozofi, por është dije. I jep përgjigje të gjithave. E kuptuat? Pak a shumë. Vazhdojmë. Ky filozofi, se ka këtë fuqinë, bën filozofi. Kaq, amendësime. Edhe i afrohet. Që thotë, të dy grimcat rrotullohen për plasën dhe krijojnë dhe bashkohen, thot. Këtu është gabimi, bashkohen. Tani të vinë të dija e plot. Dijen e plot në jep gjuha shqipe. Që e merë energjinë, këtë atomin që thotë këtë, edhe e skanon. Ta dëgjoj dhe kjo që nga thotë vetëm kjo që jepi misione për filozof grek. Ta kuptoj ku është fuqia. A është e kjo greku, apo është në vend tjetër. Vazhdojmë, gjoha shqipe dhe në. Si e shpjegon. I kemi thënë dhe më parë. Grimcat janë dy. Një mashkull, një femër. To dy grimca nuk përplasen, por çiftohen.
mashkull i jep yllin, energjin, se është Zot, është fuqi e madhe. Dhe femra, kjo zonjë, lind. Dhe me them kjo lind një grimës tjetër. Ose mashkull, si fëmija që lind të njeriu, të gjallësë. Ose mashkull, ose femër. Do me thënë, dohet të dilja që se kjo tha përplasen, edhe nuk ndajnë. Jo, qiftojnë dhe kjo lindë një tjetër, edhe kryojnë. Do me thënë e si aron gjua shqipe. Janë dy grinta, një femër, një mashkull. Janë dhe kokat e shqiponjës. Janë dy shqiponja. Shqiponja femër dhe shqiponja mashkull. Po neve nga ngatron, sigur është një trup. Jo, është, se është stem. Qa do thosha tjetër tu? Po. Dhe fjala atom është tingull, tingull. Është këtë. Energjia e tingullit, unë. Janë terma energjia. Tjetër gjë për të? Nuk. Mirë, vazhdojmë sa fjalë që se duhet ta kuptojmë. Ti kujtojmë prapë. Që gjua nuk e prodhon as shqipja, as greqishtja, as italishtja, as është energjie. Dhe men, që a thi thunë, thi dhe i amerikani, anglezi, italiani, e përkëthejmë. Po, ka ndryshime, ka nuanca, frekuenca, los, dhe men, është nuancë. Në gjohë se mua ma e shkronjën P, ati ja jep F, ose V. Pra ndaj nuk kuptohen gjuhët, kujtohen se janë gjuhët të tjera. Dhe në aje përkëthen, unë përkëthej P, aje e ka V. Marim një fjallë të greqishtes, që thonë. Plusio. Plusio, në e i pasur. Që fletë, që vjen nga fjalla Pluto, Pluti. Dhe me thamë bollek. Kjo fjallë është bollek, dhe me. Po, këtë fjallë kam me dhe unë. Plot. Poli. Fjallë tjetër. Poli, shumë dhe më. Jo poli, qytet, poli. Shumë. Këti e e P, mua ma e B. Bol. Bolak. Këtë
Ти англези да е. Мене е тафия. Ти на Африк, африканите е. Мен индрон фреквенца. Nuk janë rotacione, po janë është energji, janë energji. Ashtu ja jep, ashtu e flet dhe e një rivoj. Shikoj që flasim të njëtë atë fjallë. Fjallë tjetër. Pangos. Bango, bango dhe me. Bango, druri. Te e fletë greqishtja, grek dhe me. Populli që sot që të grek. Bango e ka me dhunë, bango, shqipja. Bang ose bank. Qa bëngjë banga? Mban. Mban gjerat. Kështu e flason, kështu e flet dhe kjo. Arvanit. Po nga kjo fjallë, vjen e fjalla. Bank. Banka që mbyllim lekët, që mban lekët. E përdor gjithë njerëzimi apo jo. Fjalë bank. E ke çfarë mban? Çfarë procesi? Mban gjërat, mban lekët. Dhe me thëmë të gjithë njerëzit flasin të njëtat fjallë. Po Shqipja i sjaron. Nuk i prodhon Shqipja, është energji. Vetëm Shqipja e skaner, i skanon. Mos të harojmë, mos themi që është nëna e gjuhëve Shqipja. Nëna e gjuhëve është universi, është energji. Dhe këtu në këtë planet është një popull që i sjaron gjërat, që e ruan shumicën e dijes. Edhe i skanon fjallët. Do kemi një dy fjallët forta. Në fund. Pagjo. Pagjo e përdorin në grekët, kur paguajnë për kestet ose për kam një detyrim për të paguar, i thot pagjo. Ta që din greqishtin e din. Po këtë fjallë e kam dhe unë. Pag. Pagesa. Pagoj. Detyrime. Ose shpërblim. Pliros të dajnë. Që blej dhe më, blej gjera. Pe, be. Dhe më blerë, blerë është
flasin dhe të njëjta fjalë, aty duhet dhe. Plithi. Plithi është fjalë që përdoret për turmën, për njerëzit, për popullin. Turma të njerëzve. Plithi. Pa, pa. Mbledhi. Plithi është një turmë mbledhur. Njerëzish. Cop, themi ne. Këta anglezë i thonë pjesë. Paga shumë. Pjesë. Të shkruen ndryshe, flitet ndryshe, po kjo është kuptimi. Një cop. Po pjesë i themi dhe ne. Apo ja. Këta e thonë anglezët. Pjesë, themi dhe ne. Shqipja. Po copa vjen nga cepi. E kemi thënë dhe më parë. Kjo është kepi edhe xhepi. Do me thënë edhe këtu flasim të njëjtat të fjalë. Cop themi ne ose pjesë, pjesë të dhe këtu, anglisht. Këto ishin në mekanizm, në mekanikën, se kemi thënë. Njeriu kur flet, është komunikim, është mekanizm, është mekanik. Po ky mekanizm u shjet nga energjia, do të thënë, është energji, njeriu. Njeri, do të thënë, ne kemi thënë më parë, njeriu e thith energjinë dhe e kthen në komunikimin e vet për shërbimet e veta. Këto fjalë ishin në mekanizëm. Në energji është më e vështirë shpjegimi. Se të gjitha fjalët burojnë nga energjia, thamë. Po për të thyer energjinë është shumë e fortë. Do një, do t'ju them një dy fjalë tani, që ta kuptoni diferencën nga mekanizmi në energji. Se kanë thënë një dy veta që shkruajnë, mos u merr me etimologjinë e mekanikës, po na shpjegoj këto të tjera të energjisë. Po të gjitha fjalët, jo të gjitha, po fjalët bazë janë energji. Dhe ne përkthejmë energjinë. Ata duhem të zbulojmë. Energjinë. E duke e esur, duke shpjeguar mekanikën, të del dhe të energjia në disa fjalë. Se ndryshe s'ke si e zbulon. Sh
Shiko tani, fushin e energjis, fushin e fjales. Fjala please, e anglishtes, please, lutem, të lutem. Please shqiptohet dhe shkruhet shumë duke. Tani ta shpjegoj tani. Me sa të mundem. Ah, doja t'ju kujtoja më parë një gjë. Gjua shqipe thot, unë që t'ju kujtoj ca gjëra. Unë fol, flas. Universi më fal. Do me thënë, unë ushqem nga universi, unë jam i njëri si the energjinë e universit, a i ma fal, edhe unë ja fal. E kemi thënë, fal, fol. Ky flet, ky fol, unë fol. Më dhe ky flet. Flet, të dy flasim. Se folësh, kur falesh, lutëm, falje është lutje, do më thënë. Falesh, i themi dhe folës. Shë njëta fjallë. Njëta fjallë. Do të thot që fjala please do të thot flas, se ky lutet unë lutem. Fal, fol. Falësh, folës. Dhe me thënë, një popull ka në një fjalë e ruan kuptimin në energji, populli tjetër e ruan në mekanizm. Edhe ai që ja di kuptimin, i merë edhe zgjidh formulën. Domethënë, ky anglezi flet të fjalë, po e ka me kuptim tjetër. Nuk e dija, po arrini ta kuptoni, a po ja u sqaroj mirë. Domethënë, kjo fjala lutesh, është kjo fjalë, e kemi edhe ne, është e njëjta fjalë. Please dhe flas. Edhe lutem. Më në kyqe lutet. Edhe unë lutem, falem. Janë terma energjie. Lu, tingullin,
luan Grimson, domnule. Xif energin. Și arculon. Ai mai e mua, unii e padi, se unii e mil. Njeri o shil. Me mbani me, dhe kemi thënë. Për këthen energin. Energia nuk... nuk zhduket, vetëm transformohet. Në me, këte energi që si thunë, e këte në fjallë. Në me, fjallë është veprim kuantik, e kemi thënë, është energi. Te kam arruar shumë mirë ta, tani me që kujtova. Ti them këtyre grekve. Kur i dhem koka këti greku, merë maman në telefon, merë nenën. A i mund tjeti ashtetit, po vetë në për telefon, thot. Më dhem koka, thot, si a mirë. Keqe mama e thot ajo, 2 sekonda sa të bëj një lutje. Dhe me fjallët e saj, ajo bën këndimin, do më dhe, këndimin, energjin, dhe të kanë marrë më syshtët. Ata e kemi thënë dhe më parë. Do më thënë, energjia, dy energjit, kjo ka marrë më syshtë, kjo mamaja, me fjallët e vete, bën thujën këndin. Ndërpret sulmin energjis. Dhe me thëmë, fjalla është energji, është kuantik, është fuqi. I kemi thëmë, këndin, fuqin e fjallës. E kësha arruar. Që e kanë dhe këta, që e kemi të gjithë popujt. Shiko që atë nga një fjallë tjetër. Fle. Kër një riu fle, e kemi në shqiptarët. Fle, gjumë, flej. Po si adim kuptimin. Pse e mërtohet kësho? Asë keni për ta gjetër. Po si orientova unë dhe një. Këthe është energji. Që të thyesh energjin, thamë energjia, do energji që të thyesh, të fort. Flej. Po kjo popullu i kom shio jonë, të Arbanitët, ka një fjallë të afërt. Plej. Plejo. Lundroj, do më dhe. Që të delë dhe fjalla plio. Plej, plio. Në mënë është lundrim. E kemi thënë që njeriu kur futet në në nënë, e ze gjumi, që ylli shkëputet nga trupi, energjia shkëputet nga trupi, edhe, e kemi thënë më parë, shko si e nëzirë fjalla dhe një, e paska fjalla. Ylli breth, në bërë dimensione, kemi thënë. Lundronë. A e ka shqipja fjallën lundron? Që lu, lëvis, dëron.
Е. Ендарон. Чандарон. Dimensiuni. Nga jeta materiale që është, ku flim gjumë, yulli kalon në dimension, në ender. Enderon, është enderon, ender. Do me thënë fjala flej, do të thot play, pleo, lundroj. Shiko si e ruën populli jon në energji. Ky greku e ruën në mekanizm, do të thot lundroj. Edhe del fjala lundroj, del është energji e pastër. Do të thonë ylli lundron në univers, në hapësirë. Pastaj e marrin njerëzit dhe thot lundrojnë në det. Lundrojnë në internet. Do të thonë breath. Dhe më kanë fjalla fle, do të të lundroj. Kjo është kuptimi. Po këtë play e kanë dhe anglezët. Mund të këtë dhejo, më kanë që los. Mund të këtë dhejo të njëjti kuptim. Po së po i hymë. Shiko si i ruen fjallët, energjia. Fjallët janë në vend flasim të njëjtën gjuhë, se furnizohemi nga i njëjti burim, nga universi. Po njeriu nuk ka fuqi që ti ta thyej energjinë, ta thyej fjalën domethënë. Po vetëm që ne i ruajmë, i flasim. Ti do i ruar se s'ben se s'ke qa flet tjetër. Se a i është burimi. Këto fjallët e tjera artificiale që dalin, të janë kotë, nuk janë. Nuk kanë energji. Janë baza është. Gjuha bazë e gjithë. Njerëzimit është. Nga njëti burim. Pasaj ca fjallë kodi që për të natruar njerëzit janë artificiale, janë. Se gjunë nuk e bendet njëriu. Le që a thonë ta. Gjunë nuk ka perëndit a bej. E bendë vetëm grinca. Dy grincat që krijojnë. E bendë krijuesit. E grinca e universit. Shiko si i ruan popujt. Energjinë. Po këta energji e thujem vetëm një popull. Ai që ka skanerin. Tam, skaner, ka titullin SK Energji. Kjo që thujem energjin. Kjo është populli shqiptar, është gjua Shqipën. Arsyeja e kemi thënë se ky popull ka skanerin në dorë, e kemi thënë. Da them dhe në mënyrë tjetër, e kam thënë më parë në duket. Në qofë se janë dy grimca, kjo pika që i qëtë greqi, dominon kjo.
Kjo tingull, keni parasysh, që ka shumë fjalë me SK. Në qofse latinët latinët kanë tingullin unë. Do me thënë, fjalët, shumica e fjalëve kanë të latinëve. Shiko si është gjusë më energjie, kjo është gjusë më fuqie. Do me thënë ata flasin gjusë më fuqie, gjusë më energjie. Se kanë më shumë nga kjo, po pak nga kjo. I vetëmi vend që ka super fuqi, i ka të dyja këto, është kryqëzimi, pika zero, dhe më. Që quhet skiper. Këtu dominojnë të dy e fuqit, të dy tingujt, në të folën, në gjumë. Kur të dy e këto fuqi janë një pik, dalin roket e gjuhës. Aty formajt skaneri. Shfaqen kodet, ruen kodet, roket e energjisë. E kjo është pika e fuqishme. Pra ndaj dhe kjo pik, kjo popu, ka fuqin e skanerit që skanon fjallën, skanon energjin. Do me thënë që popujt nuk huazojnë fjallë. Se këta studiosit aqë kuptojnë, aqë fanë. Ska problem. Po të gjoni të vërtetën. Dhe nuk janë huazime. Atë fjallë ma e mua, atë fjallë e pa ti. Se këta që thonë që erdi nga latinishtja, erdi nga greqishtja, erdi nga rumanishtja, thotë, erdi nga nuk janë huazime. E është energjia dhe. Ate e thithë unë, ate e thithë aji. Te flasë unë, te fletë aji. Po vetëm kanë nuanca, energjia. Se janë energjia e tokës, i kryon nuancat. Dhe me këtë turku, që thotë lutfen. Të lutëm. Lutë, thot. Shqip. E kam dhe unë, dhe. Flasim të njëtë atë gjerë. Të njëtë atë fjallë. Po më kujtojnë gjëra tjera. Qa do të thosha për më? Të mentojmë një ata. Një minut. Më falni se u e kësha arruar që e kësha në mend. Shiko, kur kjo Arvaniti thot që unë nuk flas Shqip, në një anë ka të drejtë. Shiko ku është diferenca. Në të gadishull
Тежки лирик. Και μη θάνε και Ελλήν. Ας είναι τα φιάλ, με Ηλίρ. Ηλίρ. Ηλίν, ας είναι τα φιάλ. Το ξού για επενεργία τι, το ξού εφλέτ. Πλούσιο το βιζίμετ και τα νιχιό εκουφήν. Mos i shikoni, se këto janë artificiale. I ka ndarë sistemi të më. Sistemi i ndau që të thyej qendrën, fuqinë. Ti presi krahët qendrës. E pam që gjithë të fjalë që flasim është një popull. Po populli i qendrë ka shumë energji, ka shumë fuqi. Dhe qyt shqiptar të më. Skiper. Kjo, qendrë. Kjo është fuqia. Në të gadishku. Në gadishkullin i lirik. Ky Elini nuk flet Shqipën, po flet Ilirishtin. Se vetëm qendra flet Shqip. Po u largove nga qendra, bie dhe energjia. Dhe kalon në Ilirisht. Në fuqia nuk është gjua Ilire, ose Pellazgë. Me thamë dhe radhën parë. Pa është qendrë. Burimi. Këtu takojnë dy grimce, dhe më thamë. Fuqia maksimale. Dhe me thamë, a i edhe fletë Shqip? Po fletë i lirisht. Se s'ka shanse të fletë si Shqip. Se s'ka kode. Po të fletë Shqip, kjo një riu që banu në Greqi, do kishte kodet, roket, po kështu dhe latinët. Dhe me hënë, është i lirisht. Gjua e line është i lirishte, e pastër. Këte dohet, thoshe. Dhe me hënë, arvanitët flasin i lirisht. Se shqip flasin toskët. Kjo është fuqia. Kjo e thyen energjinë. Po që të njohësh toskën, duhet të kesh yllin shumë të fuqishëm. Duhet të kesh energji të fuqishme. Që të thyesh energjinë, që ta zbulosh. Prandaj thonë ata, jo, nuk flasim Shqip, flasim Arvanitik, edhe më thonë. Po, mire kam, se i s'ka shanse të flasim Shqip, se s'ka roket. Po flet gjun, mi a i prejardje nga qendra i kanë, se këtu është burimi i racës bardhë. Nga këtu shpërndajnë, që krijojnë popujt e tjerë. E kemi thënë. Janë Ilir, Ital, Gal, Elvet, popujt e yllë, do me thënë. Ndë një gjithë tjetër. Gjera tjera ka të merresh me këta tjerët që flasin lart e poshtë, po nuk ja vlen.
Çdo njeri flet me njohurit që ka, me armët që ka. Po këto që themi këtu, duhet i përvetësoni, jo përmendesh, po t'i keni, duhet t'ketë logik, duhet t'filloj që nga grimca. Në qofse do të ta kërë si njohuri. Se është shkenca me fuqishme, që s'njet. Se shkenca ekziston. Nuk bëjmë unë shkencë tani. Shkenca vetëm zbulohet. E kemi thënë fjallën shkencë. Shkenca e thot fjalla. Së kë. Së kë energji. Edhe syri, arsye. Së ke që nga sjellë, në nëmë. Frekuenca universit, na jep shkencë. Nuk bëjmë në shkencë. Ne vetëm, si të pa ditur, bëjmë vetëm zbulime. Në më thëmë, dhja që thamë, që nga mungon, komplet dhja, tu e në shkencët. Shkenca dhe vogla, matematika... Edhe kjo është shkenca kryesore. Fjala. Gjitha këto formojnë dijen. Dija që është simboli i dhis. Dija. Se njeriu e simbolizon. Jo se është e zgjuar dhia. Për simbol, do të ketë energji, kjo kafsh. Si simbolizon Shqiponjën që ka së ken, Skifterin që ka së ken, Kalin, që janë, e mërton me yllë, se i mërton janë qenje, se yllë i përben, i kryon, elementit dhe mërë. Po dhja është ajo që thymë. Ajo që thymë energjinë. është ajo që thymë, dhja. është o theosë. Theu, Theo. Dhe me thënë, kjo është shkenca. Shkenca egziston, se është energjia universit, ajo është shkenca. Ne vetëm se e zbulim. Njeri zbulon një të vogël, tjetëri një pjesë të vogël, tjetëri muzikën, tjetëri matematikën, tjetëri fizikën, dhe njeri vetëm duke arsyetuar, duke mësuar, zbulon shkenca. Po nuk ben shkenca, se shkenca ekziston. Ne vetëm e zbulem. Po këta nuk keni shanse të zbuloni. Fjallon. Pra ndaj thonë të janë huazime. Nuk janë huazime. Si për të gjetur këte, kjo është arma e fuqishme, kjo gjysma tjetër, që i mungon njerëzimit. E thamë që këte zbulon vetëm gjuha shqipe. Dhe energjia do energji. Dhe janë formula. Gjitha të që thamë që parë janë formula. Do t'i formulosh, e ty të shfaqet, ajo, jep shpjegim. Po këto duan që ti, aji që do ti përvetësoj, ti marrë nga fillimi, që
me logik, jo copa copa përmendesh. Se ashtu si kupton, po pati logikën nga fillimi, pasaj këtë letë. Mirë. Faleminderit, miru pafshim, miru takofshim.